Mirëmbrëma, po apo mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Se ta shtu pak tironse. Edhe mirëmbrëma themi ndonjëherë. Mirëmbrëma. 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 Ne s'erdhëm duar bosh se kemi. Oh. Faleminderit. Unë ti kam pru 2 molla. Se dy do t'a them unë tani. Nëse unë filloj këndoj këngën, hajde t'a valzojna valën e rrugovës, ti si po më përgjigjesh? Ka diçka me mollë të kuqe. Derit e mollë të kuqe. Ufini Kosovës. Sa bukur, faleminderit. Është një legjendë bukur që kanë qenë dy fshatra, njëri shumë në jug të Shqipërisë dhe tjetri po bëjmë në skandal diplomatik afër Novi Pazarit, kështu që e nisi gjoj kështu, po ne do të fillojmë më shumë me nejën. Në fakt dua të ndalem, ju nuk e përdorni këtë fjalën nej. Po, Kaltrin, do t'rregojmë shumë sinqert tani, ne sa po hymë në televizion, i pyetëm me radhë stafin se çdo të thotë në nej. Dhe madje edhe kur e them në nej, nuk e them mirë siç duhet. Si është? Nej. Nej. Në nej, po e kemi shkutuar. Ne e themi shumë shpesh, po shkojmë nej, e kemi në nej, apo e bojmë në nej, edhe kështu lindi edhe emri emisionit. Në fakt, është Adelina jo që e nisi kështu, edhe ju pëlqej edhe njerëzve. Sepse është një nga fjalet kështu, ju e thua një fest, po shkojmë në fest, në thujna në nej. Shumë e bukur si fjalë dhe shumë e bukur atmosfera këtu. Duket një festë ngrohtë që pret miq të mirë dhe në këtë rast jemi ne, kështu që e falenderojmë Kaltrin. Mu po më bën përshtypje shumë pari. Shumë shpejt fati do ju sjell kështu se na keni ardhur direkt nga Shqipëria. Ju falenderoj, keni marrë rrugë dhe besoj që do të presoheni. Por si e lat Shqipërinë, Tiranën se kemi? Mirë me kohë të vrejtur disi, të në vërtetën, dje nuk ka qenë një kohë shumë e mirë, për gjithsi ditët e fundit nuk ka qenë një kohë e mirë, po jemi të lumtur se po nisim një sezon të ri. Jo ne, po të gjithë ata që po kthehen në shkollë, në punë, po lëm pushimet pas, të lumtur dhe të mërzitur njëkohësisht. Pushimet i keni përfunduar sepse kështu nga pamja ku i shoh se keni marrë ngjyrë. Jemi të bardhë shumë, ka njerëz që nuk marrin kurrë ngjyrë, fatikisht, ka të tjerë besoj që kanë fat. Duhet me të falenderu Kaltrina se ne unë paktën përgjithsisht Kosovë vi gjatë dimrit, kjo është hera e parë që vi gjatë verës. Gjatë verës. Faleminderit që na i mbyllë dhe pushimet në Prishtinë. Nëse kemi detin, po edhe verës ja vlen më anë. Patjetër që po. Megjithatë, Anima besoj që ka ardhur shumë shpesh. Unë kam ardhur shpesh. Kam përshtypjen që është për herë të parë në një studio televizive në Kosovë. Kjo është e dytë që jam në Prishtinë, në Prizrenë, në Gjakovë. Televizive. Në një studio televizive tash. Kam punë më sa. Në studio, po lajmet e mia janë dhënë në Kosovë. Kështu që e gjeti një mënyrë për të që së shërë e parë. Për mua nuk është përvoja e parë që jam në një ekran të Kosovës, po shpeshherë kam ardhur dhe për të xhiruar turizmin e Kosovës, që më lejo ta them është i mrekullueshëm dhe jo vetëm në stinën e dimrit, kështu që Gjoj duhet vi më shpesh në verë. Jo vetëm kur naftoj galerë. Ose bep Kaltrina, po... Edhe sidomos kjo verë ishte shumë e bukur në Kosovë, kishte shumë ngjarje kulturore, aktivitete të shumta. Tash më duket që edhe kemi bashkuar këtu, sepse kishim Sunny Hill, ishit atje? Jo, ne ishim po na gjenë jo Dua Lipa. Si nga jo, nuk e nishim të ndoj dhe së kodi nga ka ngell atri, me të ndrejten. Edhe pse nuk, unë personisht dhe pse nuk isha, në ngelli hadri që ishte Dua Lipa. Por kështë një dasëm për të shkuar. Ishte një dasëm, po. Se kisha refuzuar asona dasëm. Shtu që nuk e bëjmë me faj vajzën që nga krenon gjithë botën. Sunny Hill ishte një super event për Tiranën, si që ishte edhe për Kosovën, që ishte vërteta ne, unë personalisht nuk isha aty, por gjithë miqtan ishin aty dhe kanë kërcyer deri në orët e parë të mëngjesit. Ishte ndodhe edhe këtu. Një nga eventet më të bukura që kemi parë ndonjëherë në Tiranë. Është edhe diçka pozitive që dy kryeqytetet tona dëgjohen, po themi, ndërkombëtarisht edhe me festivale si këto. E bukur, po, që po i bashkojmë edhe këto ngjarjet, sepse kemi edhe Unumin, gjithashtu një festival tjetër që po bësojmë bashkë në Shqipëri, po e di që ato ditë gjithë Kosova me rrugët. Ju jeni ata që visheni më bukur dhe dukeni më prezente në këto festivale, kështu që duhet ta themi këtë gjë nëse të lartë. Faleminderit, po edhe unë mendoj që edhe ju visheni shumë bukur. Po mësojmë me kohën. E sidomos Alma, kur jemi këtu,
Ja ke vënë pikë faleminderit shumë. Fyqyr po flasin fjalë mira se ngelën gazetarët duke u zon kush është më mirë në Kosovë, në Shqipëri. Njëri. E di unë çfarë do të thotë. Dëgjoj kanë parë gjithmonë Kosovën më mirë dhe e them shpesh herë edhe në ekran, e di që do më kryqëzojnë shumë njerëz në momente, po për kinema nuk keni bërë hapa shumë të mirë, edhe gjithashtu edhe për stilin, është për të përgëzuar mënyra se si dukeni në përditshmën tuaj, jo vetëm festivale apo qoftë edhe në vende të rëndësishme. E dam që kanë mbetur edhe pak ditë. Ditë të verës, themi shtu, nuk e di nëse keni edhe pak kohë me i bua dhe disa pushime, apo e keni përfunduar shtu? Ne jemi në punë dhe vetëm në punë. Jeni rikthyer dhe sigurisht duke menduar për sezonin e ri, e kam parasysh se që mund të jetë, por a jeni nga ta pushuesit që kur shkani, kështu e jaboni off të gjithave telefonit, sepse duke ditur që puna gazetarit nuk të ndalë. Një shkret, themi ne. Unë personalisht e lash telefonin, unë mundova Talia pa ofertë, të roaming, mundësisht isha gjithkohës duke pushuar, duke shijuar ambientin, bësh ndonjëherë disi e mërzitshme si eksperiencë, se ishëm mësuar gjithkohës nuk kemi varësi nga telefoni, por kam qenë shumë e lumtur që s'u janë përgjigjur shumë e shumë njerëzve, duke përfshirë këtu edhe njerëz të punës. Unë jam e kundërta. Unë jam komplet e kundërta, unë jo për të bërë kështu si shenjti gazetaris, por jetoj me këtë profesion. Edhe njëherë më arrestun, nga që nuk isha në punë, po vajta në punë, edhe jo mjafton me tregu. Ajo ishte edhe në Kosovë kishte arritur këngëlarja. Jo, thash që kam qenë në Kosovë më parë. Por unë nuk jam arrestuar. Edhe desha me të thonë që unë jetoj me këtë profesion, realisht është një pasion shumë i madh, ku ka ngjarje, mund mos jem për punë, realisht do transformohem në gazetar në pak sekonda. A mund të quaj prezantuesi lajmeve, gazetar që përcjell ndoshta këto ngjarje politike? Edhe që mbuloj gjatë Kosovës. Sepse për ajmën i ditë tani do i përmendim, po ku je përcaktuar më shumë, ku të pëlqen? Sepse edhe në emisionin që keni bashkë në prezantim, sigurisht nuk anashkalon edhe ngjarjet aktuale që ndodhen në Kosovë. Unë mbuloj më së shumti politikën, por jam prezantuesi emisionit të mëngjesit. Por sigurisht që fokusi... Mëngjes nuk shkon edhe shumë politika, po... Ka për të dashur politikën për mëngjesin. Është një format që i ngjan pak a shumë stilit amerikan të emisioneve të mëngjesit, dhe ne jemi në fakt popull që e dashurojmë shumë politikën. Mjafton këtu me të thonë që 90.000 antarë të deklarum i ka Partia Socialiste, në Shqipëri 86.000 i ka Partia Demokratike, 3 milion banor. Në Mbretërinë e Bashkuar, Partia Konservatore i ka 140.000, si që thonë ju, një popullësi, po themi, 70 milion banor. Kështu që nuk duket ndonjë problem i madh. Kështu që politik në kafe, politik në shtëpi, politik në studio. Në ne jam munduar sa më pak, sepse edhe kishim figura kështu nga politika, por që jam munduar që sa më pak, meqense kemi shumë çka për diskutuar, janë edhe ato probleme të gjithëve që na prekupojnë. Kështu që rregull, Joy, sot që... ka politik. Po, mendoj diçka tjetër. Ndrohe profesioni vetëm për sot. Alma, si bëndirësh, në fakt, bashkë me gjojnë në një emision, sepse unë e di që jemi mësuar të në formate të tjera, turizëm, fashion, edhe ke qenë shumë e mirë edhe në ato formate. Po, është eksperiencë shumë interesante. U mundrua, nuk është e ndrova, unë besollon dhe i ku. Unë e nisa me modë, që është e vërteta, nuk është një program që e doja fort, por moda është gjithmonë interesante nëse të dizat rajtosh, dhe shqiptarët janë shumë të interesuar për të kuptuar se qëfar mund të veshë ndryshe. Më pas ka lova në turizm, dhe nga turizmi një program brëmi me personajët njohur dhe me rëfime, dhe deri tek mëngjesi që unë mendoj se është një nga dashurit më të mëdha që unë kam për ekranin, sepse arrit zgjohem herët. Kjo është gjëja më e rëndësishme. E keni çështje, jeni kështu persona që zgjohen herët, se keni pas problem? Unë mësova. Mësova. Ti ja dal. Kam një kovë babit edhe vjen në shtëpitë mësion. Joje e ka një çik më të vështirë. Kam problem në fillim, por jam për shtatë. Po besoj ju flani kështu te na e thonin me pula. Po, unë personalisht kam dhe një avantazh, unë u erdh nga pallati bike vendi punës, e kam shumë afër, kështu që në njërë me edhin në gjumë dhe zgjohem. A ka ndo një moment, do shta kështu pak që nuk mundeni të këfileni, sepse kur jeni persona të emisioneve të mëngjesit, është vështirë me dalë shunajave dhe me najtë deri vonë.
Apo se keni problem? Po të shtunën dhe të dielën edhe dalim do njëherë, do më thëmë bohemi dhe në njërës. Dalim shojmë njërës tjerë, por kryesisht flem me pullet. Të pak të nune kam zjedhur këtë regjim. Edhe më pëlqen sepse kam krijuar një disiplinë shumë të mirë për shëndetin. Kurse unë jam krejt e kundërta, unë mund të festoj deri në 5. Sepse është deri në 5 si zgjuar. Ni, ja ta them dhe këtë, kam televizion i para ardhës ku punoja, kam festu deri në 6, në 7 kam qenë punë në lajme. Gjithë në duke të kemi provuar këto. Dhe thjesht mundohesh të kthjellohesh rrugës. Rrugës, një ujë aty edhe e dinë që me mendje, po me krijt një rol tjetër, e kam provuar dhe unë pak, po besoj të gjithë. Alma, e tham dikun 6 vite, në duke që bënë televizion. 5-6 vite. Gjoj për ty, sezoni 8 që punoj në televizion, kam punu dhe 2 vjetë, po themi, në gazeta. A ishte që e donit të ishit pjesë të televizionit, të hynë në botën televizionit që nga fillimi, që nga fëmijëria, apo ishit nga ta që rastësisht ndodhët aty? Unë kam ndjekur më latë të flasë. Kam më shumë në thonë. Unë kam ndjekur gazetari politike, dhe pse nuk e ushtroj pjesërisht në shumë pak tema që gjojmë përfshin në emision e mëngjesit. Dhe nuk isha rastësisht aty. Kam qenë vetëm unë që e doja gazetarin, jo televizionin, gazetarin në çfarëdo lloj forme, qoftë ajo gazetë, shkruar, radio, apo qoftë televizion. Dhe kisha gjithë botën që kisha kundër, sepse më thonin që ishte një profesion shumë i vështirë për një vajzë shqiptare, shumë pak i paguar dhe jo i këndshëm. Ç'është e vërteta sot në kushtet që ne jemi, Tirana dhe Shqipëria ofron një terren mediatik shumë të mirë për një vajzë për të punuar apo për çdo tjetër. Kështu që bëra mirë që e ndoqa ëndrrën tim atëherë dhe nuk u bëra një mjeke siç do donte familja, por zgjodha gazetari, madje kam gënjur kur bëjmë natë përzgjedhjen për universitet, më than hidh mjeksi dhe unë hodha gazetari dhe fitova. Të gjithë kam shkuar me gënjeshtër në gazetari. Kam përshtypje për rrugës u doli për hajër atyre të shtëpisë. Njëjtë një histori pak a shumë e kam me dhonë. Jo, i kam përshtypjen që ti ke nisë me diçka krejt tjetër. Unë e kam nisë me basketbol. Ash. Edhe hapa një fan page ku i përshkruja ndeshjet që bëndim ne si ekip që ishim. I përshkruja si me qenë gazetar, edhe një mik i familjes më thotë, ore ti je bdolla, tha, pse punon pa lek, hajde puno me lek, pa, kupto. Edhe atje nisa një lloj gazetarie sportive, po them, buloja sportin, po me që isha mirë me anglisht, fillova punë televizion, për këtheja lajme nga bota në fillim. Ja lajmet nga bota më than një ditë bukur që do ish në studio me dhën lajmet. Kush more do hy në studio, i thash. Ti more do ish, më than. Edhe ka qenë fakt një udhtim me të papritura, jo se nuk jam përgatit për diçka të tillë, por që do jepja lajmet nuk është se e mendoja shumë, dhe më thënë, kur kam qenë i vogël, doja të bëja një punë që mbaje kollare, mund të ishte avokat ose gazetar, dhe doli që mbeti gazetar. Por ka qenë një udhtim i bukur dhe ka qenë një formë përshtatje me atë që të ofron jeta dhe normalisht nuk ka qenë e gjitha një rrugë suksesi, ka patur edhe dështimet e saj, për shembull një televizion nuk më pranoi një audicion gazetarësh, tha nuk bëhesh dot dhe doli që mbas sa vitesh unë isha rival me këta gazetarë që më thanë që nuk bëhesh dot. Kështu që një mesazh shumë i mirë, po përfitoj me qenë se flas për herë të parë në këtë formë për para publikut Kosovës, se kam folë dhe më para për të kajme. Me arrestimin të. Është që ta marri njetën me pozitivitet dhe me energji, sepse parasisht vështirësive është suksesja i që bën dalimin gjithmonë dhe realisht mos dorëzohen nëse kanë vërtet një bindje që mund të arrinë diçka. U sa është e vështirë të e pas parasysh në Shqipëri ka shumë media. Edhe moderator, prezantues të shumë. Sa është e vështirë ndoshta me dominu edhe të e marrë parasysh edhe konkurencën. Ka mënyra të ndryshme se si ti qasësh publikut dhe ne kemi kuptuar që emrat të ndryshëm kanë zgjedhur ndoshta dhe rrugë shumë të shkurtra, kanë zgjedhur një përshtatje të momentit, kanë bërë kompromise dhe brenda ditës janë të njohur në gjithë Shqipërinë. Por unë besoj se ajo nuk është rruga e duhur për të bërë një karrierë afatgjate për të qenë profesionist. I njohur dhe profesionist janë dy gjëra të ndryshme dhe kjo duhet saktësuar edhe për terrenin mediatik tonin apo qoftë tuaj që dal nga dal po bëhet i përbashkët, nuk ka ndasi. Mendoj se thjesht do të bësh punën tënde mirë dhe nëse mëson ta duk
ta duash dhe ta drejtosh televizionin si shtëpi, njerëzit do ta ndjejnë që ti je shumë komode me lajmin, me programin, me kolegët e tu, me miqtë e tu dhe domosdo do mbrish mirë tek ata, do mbrish natyralisht dhe besoj se kjo është sfida më e madhe. Cila do të jetë logo, ti mund të jesh vetja dhe mund të jesh i përshtatshëm për të mbërritur në shtëpinë e cilido shqiptari që të ndjek. Nuk ka një formulë suksesi. Nuk ka, dhe sot po besoj është më e lehtë sepse më parë kishin disa rregulla kështu gjatë prezantimit të lajmeve. Tash kanë ndryshuar, edhe cike edhe stilin amerikan që po besoj tashmë në të gjitha kryesisht në të gjitha emisionet, edhe të politikës, por edhe prezantuesit e lajmeve kanë dalë nga i shabloni që dikur ndoshta e dinë korniza e detyruar. Unë mendoj se tja dalësh kërkohet vetëm punë, dhe më thënë, edhe kemi një shpreje në Shqiptari që thotë qenë let lejnë, karvani duhet me ecë për para, se nëse i përgjigjesh gjithë qenëve që lejnë, nuk do arrish asnjëherë atje ku do. Është e vështirë, Shqipëri po besoj edhe në Kosovë ka një formë konkurence idiote mes gazetarëve, ndodhe me artistët se e kemi ca vese të qia edhe si popull, duhet t'i pranojmë, por është me rëndësi që gjithë secili të bëj punën e vetë, mundohet me punu për figurën e vetë, edhe jo me u bosi ai komshiu që kur i dha gjindi dëshira dhe i tha që do ja plotëson dhe komshiu dy fish, i tha miq njërin sy mu që iknin të dy atjetrit, kështu që besoj se çelësi për të arritur sukses është më fokusu tek puna jote me ecë në drejtimin tënd, edhe mos me u shpërqendru, po themi, nga faktorët jashtëm, dhe puna është vetëm një gjë që nuk mund të fshihet, pra sidomos në ekran ku çdo gjë është publike, në rast se ti punon, në rast se ti vendos përpjekje, sigurisht që do dalësh në një destinacion që ti e ëndron herët ose vonë. Kur jemi këtu, me qenë se u përmend prezantuesit, kush mendoni po shkoj pak me pyetje pikante? Okay. Cili nga prezantuesit shqiptar nuk e meriton famën? Nuk e meriton famën. Ka shumë, ka shumë realisht, por nëse ne do t'i thoni me emrat, një ditë do i takojmë në ambient pune, dhe ta mbajnë mend dhe do të na hakmerren. Nuk njihemi që i harrojmë gjërat. Por çka ka? Por ka. Vitet e fundit televizioni nuk ka më kritere. Nuk kemi që dalësh nga situata. Okej, okay, Joy nuk e meriton. Ta bëjmë të vit dhe do shohim çfarë do bëjmë me emisionin. Për sa ti në Shqipëri o ka. Masë për herë të parë sot. Nuk e duroj dot kur e shoh. Nuk e duroj dot. Di ajo se meriton famë. A keni momente të tilla kështu? Un kam një problem me Joy shumë të madh. Dalin dinin nga situata sepse e dim që funksionon brenda në televizion, jemi në luftë me kohën. Po. Keni momente kështu? Unë ndjem shumë korrekte dhe ka disa që mund vënohen 10 minuta dhe mua kjo gjë vërtet më shqetëson shumë. Kam dhe i problem ta kur të shti unë, nga që të shti orë prende. Ka një vetë, që nuk, nuk, të them. Nuk të shtive në protest, kështu që ti tram vërshë. Folit. Gjoj ka dhe një vest që e ka patur që ka fillim sezonin dërim tani, e thot gjithë kohës, po e thot për ditë në emision dhe imaginojt atë gjosh nga e hënën të premte për 9 muaj transmitim apo 10 që jemi ne, jam nga Korça, e thot për ditë, se është në origjin nga Korça. Dhe kam burje, sepse mendon se është qytetin më i bukur në Shqipëri. Është një ndër qytetet më të bukura. Ja le të thot Katrina. Okej, okay, është në Korçë? Po kam qenë Korçë, më ka pëlqyer shumë. Po nuk po për ditën e fundit. Po ditët e tjera ke kënaqësi që do sonte tu drejtohesh. Jam nga Korça. Mos na emërni për mburrje, po Korça është qyteti më i mirë i Shqipërisë. Në Korçë ka patur shumë intelektual që nuk luftonin vetëm me pushkë, kanë vlerësuar pushkën, por që luftonin me penë dhe hapën shkollën e parë shqipe në 1887, në 7 mars. Për të cilën, Joy vazhdo në mburët. Kur e feston festën e mësusit, o zonjë? Shumë e shumë vite, është 7 mars e festojmë, i edhe ti që ne kujtojmë për kjo është gjendja jonë. Shumë e bukur, më besoj ka momente të tjera ndonjëherë që dini edhe jashtë skenarit, themi. Kështu me këto batutat, edhe gjatë të njështonit. Ka të shtyrë një herë Joy, dhe nga ka të rëmur një pastor që kishim të ptuar në emision. Dhe ishte fillim e emisioni dhe një ngellëm një moment që bëhë që farë ndodhi, a i pastor ju të rëmë shumë, gotu i nuk ishim afer, po falë zotit nuk e gjeti i gjë. Janë disa momente si klatëshme keni pasur, shtu momente që ju është dridhur trupi, ose në momente caktume, ose kësë keni flajtë të natën nga i moment që ju ka ndodhur.
flas para kronit, gjatë xhirimeve. Kam një problem në alergjit, edhe kam sekrecione goxha, edhe ky ka qenë momenti më i sikletshëm që më lotojnë syt. Edhe unë duhet prezentoja. Duke qarë. Dhe tila duke qarë. E ishte ti me ambide për të qarë? Takova një shok. Në bas emisionin, ta pse po qaje sot në emision, a kishe në e gjithë prekës për kështu. Ke patur ndë një halë. Kishe në i problem jo, i thash, kam alergji. Ka dhe momente shumë të vështira, sepse ne ndodhë që trajtojmë aktualitetin dhe ndodhë që trajtojmë gjarje shumë të vështira, si që mund tjetë, mitur shumë basin jetën, mund tjetë gjarje ajtë vështira sa ti nuk e thua do të lajmi se qëfar ka ndodhur, ndë njëherë duhet e apësh lajmi në njëherë. Dhe në ato momente, unë të them që profesioni bëhet shumë i vështirë, barra bëhet shumë e rëndë, edhe ty dita nuk të shkonë më në regull, sepse ti jeton me atë ngjarje që ke për cilë apo ke diskutuar në studio. Kështu që na ka shënjuar kjo program. Ne ju për cilin juve, po ju sa na për cilin njëve këto mediat? Ne YouTube-in për çfarë kemi? Më duket kështu frymëzoheni. Shkuën në ekstrem. Tu jam as pak dakord. Ne jemi më kreativ. Frymëzohemi. Ne keni marrë një çik me këtë studio. Dhe me ca ide. Edhe divan kemi dhe ne këtë. Divan, këtë sezon kemi dhe ne divan. Keni ju këto lulet, disko bollë, nuk kanë disko bollë, nuk është se kam parë në një studio televizive. Nuk ka shans se të mëngjes fillin disko bollë. Koktejli ju e njohë njëherë që nuk lejohen. Kështu që ju e keni fest vërtet këtu. Po, jeni më kreativ në kinema. Na vesh detin se kemi. Po mirë, edhe aji arrijet shumë letë. Detin dhe forçën, fatkesisht, nuk e... E të ndalin të kreativiteti aty ku e mu. Ishte pisa që i pëlqeu. Ku mund është kinema, se jam një ndjekse e madhe filmeve dhe Gjoj. Jam sinefile. Jam sinefile dhe Gjoj e thot me shaka në jërë të gjyqë, që e të film dashse. Dhe shpesherë më ndodhë që të shohë dhe filmat shkurtër që i përkasin Kosovës, që janë të mrekullueshëm. Kandidojnë dhe nominohen në shumë festivalet rëndësishme të filmit në Europë dhe mëtej, dhe na ka lartësuar emrin, si që ishte dhe rasti filmit në Oscar. Kështu që e njëta gjë unë mendoj se kjo, ky kreativiteti marrë nga filmi vjen edhe të studio të uja, si që ndodhë sot në këtë studio, që për mua është një nga më të bukura që u kam qënë prezente. Është e ideja më tepër të kreativiteti se sa, po themi të mburemi se kush ka një studio më gjigante, apo në njëherë mjaftojnë ide të mira. Dhe njërzit të duhur. Keni dhe një avantaj, ju e keni parë Europën shumë më parë se ne, si da të do qofshin sistemet. Dhe realisht ka një ndikim të madhë, dhe me thëmë diaspora juaj ka kontribuar në mënyrë shumë të vyrë për Kosovën, duke sjell stil, duke sjell gjëra që janë parë në perëndim dhe janë zbatu me shumë sukses, qoftë kjo nga veshja, qoftë nga kinematografia, nga arti, gjithashtu ka shumë artistë veçantë nga Kosova, që jo se si gjenë Shqipëri, po për nga veçantia, duhet të thënë, një për tyre është MC Kresha që e përshëndes. E përshëndesim. Nuk ka në i gjë nëse ne inspirojemi nga ju apo ju nga ne. Sepse në fundit i kontribon një hapësire shumë të madhe shqiptare. Se dorëm tani edhe të muzika, por kur jemi të skena muzikore, unë e di që tas në më artistat jam bashkuar, nuk është se shojmë dhe një dalim. Nuk, realisht nuk shojmë një dalim. Jam prezent nga të dyja kahet. Ju vini tek ne, ne vim tek ju, dhe unë pëse se ka më një ne dhe ju. Bashkë, sigurisht. Shtu që arti na ka bashkuar. Ama, me Korçën s'ka. Me Korçën, jo. Jo, Korça vion tjetë etalon në gjithë shka që ofronë. Sa i lumë. Popullu shqiptarë ku do që ndodhet. Po bashkëpunime me gazetarë këtu në Kosovë, sa ndoshta i keni kontakte, se thash, po besoj, unë kam parë që shumë shpesh keni edhe gazetarë që lidheni direkt, ndoshta janë në pjesë të suksesuar. Ne kemi patur vajza shumë talentuara, dhe jo vetëm, edhe djemë shumë të talentuar, që në kanë dhënë mendimin e tyre në momentin që ne kemi patur të prenish me një gjarje që lidhe me Kosovën, që do të thotë që nga, po them, temat e fundit që ka qenë çmimi karburantit, që ka shqetësuar gjithve, apo dhe tema tjera, ne kemi patur të tjera nga gazetarët tuaj. Elektrike, kështu që, e me energji si kemi punë kushtë. Ne nga thamë së fundmi që duhet t'i lajmë robat me 30 gradë, që nuk lajmë robat me 30 gradë, po zonja në fjallë e mendoj të arsyeshme. Shplani për shpëtimin e sektorit energjitik. A keni përjetuar me ju ndoajtë rrimandë njerë?
Energia, po, e kemi përjetuar. Në lagjën time. Pastaj kur vjen ai moment, kur vjen sa e nuk. Do kemi sikur kemi dalë në shpella. Serim ata qerin që kemi që nga 2002. Doja të thoja vetëm pak për pjesën e bashkëpunimit me gazetarët nga Kosova, do të them që jo vetëm ne, po përgjithsisht të gjithë gazetarët shqiptarë dhe në Shqipëri, së shqiptarë janë dhe të Kosovës, kanë një bashkëpunim shumë të mirë, jemi lidh, po themi, në ngjarje dhimbshme, siç ishte tërmeti, jemi lidh në për konferenca ndërkombëtare, në për forume, në për samite që janë bajt, dhe realisht janë një ndihmës shumë e madhe, sepse duke patur parasysh që jo të gjitha televizionet kanë buxhete për dërguar një gazetar në Kosovë apo anasjelltas, janë pikërisht këto kontakte që na bëjnë të kemi një version më të pandshëm të lajmit, të kemi një ndihmë ndiku dhe është realisht një bashkëpunim shumë i mirë. Jo vetëm me gazetarët nga Kosovë, unë kam gjithashtu kontakte me shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, në Malin e Zi. Të gjitha anët. Dhe realisht është një bashkëpunim shumë i mirë. Domethënë media ka dalë ta bëj atë që ndoshta politika se ka bërë edhe arti, ka bërë edhe sporti, ka bërë jemi më të bashkuar në këtë sektor dhe për këtë më vjen jashtëzakonisht mirë. A do të, nëse ju kishte bërë ftesa me qenën një nga televizionet në Kosovë, do e kishit menduar si opcion të bëni këndi? Fundim të kontratës. Për mua ka qenë një nga diskutimet që kam bërë gjithmonë me veten, në momentin apo me kolegët e mi, në momentin që kam parë ndryshimet e mira që ka pësuar media në Kosovë në vitet e fundit. Jeni shumë kreativ, jeni shumë të këndshëm dhe arrini te publiku gjë që media klasike, siç është dhe tradicionale, siç është televizioni, po e ka gjithmonë e më të vështirë për shkak të internetit. Dhe duke parë mënyrën e zgjuar se si ju arrini te publiku, e kam menduar shpeshherë një kapërcim të tillë. Por duhet të dim se sa i dashur do të ishte publiku në këtë rast shqiptarët e Kosovës me një zë po themi që vjen nga Tirana për të folur këtu. Unë mendoj se ju keni zëra shumë të dashur për ta dhe ne ndoshta do të ngjanim pak të huaj. Këtë qasjen e kam pak me vrak se do ngjante. Por me kënaqësi do të ishte një përvojë e bukur. Unë nuk shoh ndonjë dallim të madh, domethënë përveç aspektit gjuhësor që ka një farë dallimi për të qenë të sinqertë. Kosova për mua si Shqipëria, nuk shoh ndonjë gjë të jashtëzakonshme, jemi pak në distancë në kulturë dhe kjo ka ardhur se për shumë kohë kemi qenë të ndarë. Dhe tash janë gjitha mundësitë që ne kufirin ta trajtojmë thjesht si një aspekt administrativ dhe asgjë më tepër, kështu që në Kosovë do vija me shumë dëshirë, Kosova për shumë shqiptar mbetet një dashuri e madhe, domethënë është janë vlezrit dhe motrat tona që kanë një histori shumë të dhimbshme, kujtojmë luftën e viteve 98-99, kujtojmë gjithashtu protestat e viteve 90-a, protestat e viteve 80, por dhe dekade historinë para. Dhe dua të them që në këtë moment që jemi është shumë absurd dhe dëjmë dalime, ose të trajtojmë si kur jemi ende ndryshe, nuk kemi asgjë ndryshe, mbace, ne përdorim vajulliri si çtoni dhe pleskavica, po dhe vajulliri dhe pleskavica të shumë të mira, ja? Kështu që... Si vjetë e kam haruar të marë pak vajulliri. Për mu s'do bënd të... është rritur qmi. është rritur qmi, por mund të asjelim në dhurat, jo mall herës tjetër. Po, me gjithë që janë... Pak më duar plot. Se molla edhe na kemi, molla në gjithë ande. Molla dhe korqa. Kemi dërë të molla e kuqa. Po, po, të gjitha, pa të gjitha, i ka. Toj, mos him të kjo tim. Po, mos të aprekim. Qka ju pëlqen në Kosovë, kështu prej ushqimeve, ose qka ju pëlqen kur të vjeni këto? Pleskavicët. Tani, unë kam provuar... Po, atim... Një pjatë fantastike. Një pleskavicë. Do flasë si ato njerëzit që kanë shumë në epstani, duke qënë se kam gjëruar turizmin e Kosovës, më është dashur që të konsumoj në shumë e shumë vënde, dhe kam betur, jo, pa për mundur emra, kam betur e mrekulluar, sepse kësha gjuar shpesherë që thuaj që nuk ka ndonjë gjë të veçantë në kuzhinën shqiptare, etj. Por specat me masë ju keni këtu, madje do të jemi vend sot që të marrim pak me vete. Tamami, si. Janë fantastik, nuk ka gjë më të mirë. Kështu që ti merr peskavicat? Çe papa, peskavicat. Ajvari është ndë herët, ajvari shtëpije ta shpilojnë edhe pak. Po, këto... Të regoni dhe ndë i vëndë të mirë ku mund t'i marrim. E di me një herë, po nuk...
nuk po e përmendim, pas pak. Pas pak. Mund pëlqen, do më thënë, në Prishtinë në shera dytë që vi, fatkesisht. Në Prizren dhe në Gjakov është gastronomia një atrakcion shumë i madhë. Në Pej dhe në Rugov është një natyrë shumë breslënse, që është padyshim shumë e sugjerueshme për gjithë shqiptarët. Turizmi malor është shumë e avancuar në Kosovë se sa në Shqipëri për qenë fair dhe këto janë pak a shumë arsyet. Për Prishtinën kam dëgjuar për jetën e natës që është e zhvilluar me klub e xhazi, me sa më kanë thënë që jam shumë kurioz do t'i provoj. Sa t'ikim nga këtu. Sa do rini? Këto janë pak a shumë arsyet. Me ditë në kështu vikendin. Kemi marrë leje edhe në punë. Mos të harrojmë edhe njerëzit. Ju jeni shumë të ngrohtë me ne dhe unë këtu e kam gjetur sa herë që kam ardhur një ngrohtësi, një mirësjellje, dashamirësi. Sinqerisht të bëni të ndjehesh si në shtëpi sa herë që vjen dhe kjo është ndjesi shumë e veçantë. Jemi në shtëpi. Jeni në shtëpi. Okej, e thatë, a i keni mbushur bateriat, se tash më shtatori po vjen. Mbushua. A ka diçka risi? Jo. Dhe vazhdojmë të njëjtën? Jo. Më pak politik. Okej. Presojmë? Të gjithë e kanë të kërkes gjoj. Unë nuk besoj ke gjera dhe prera me thik, në edhe makinës nuk i fut marshin e pesë, se plas motori, dhe në thënë. Dhe fut është parin, dytin, tretin, katër, fatkesisht, për mua, ndodhë që publiku e ka dashur hapsirën e Gjojt. Në qofë se ne bëjmë një vështrim mbi shikimet që kemi patur në programi 7x5, shikohat që politika ka qenë me klikuara. Kjo të regonë oreksin që ka populli shqiptar për politikën, por edhe qasin që Gjoj ka sjell në këtë rubrik të tijen, për që e personale. Kështu që në bas të audiencës ne dhjojmë të kemi politik, por do kemi dhe shumë risi sepse do fokusohemi këtë herë tek personajët publik, por edhe të njarje që janë pak më të buta, më soft. Më soft. I shuajmë ne për ato që në ndikim gjithë, si kërësisht janë edhe nënat shqiptare. Po, në ndalojnë atje poshtë punës, se si e theja të shakanti, i thotë, në banë mëndë një gjeqonë, se në banë mëndë dojë njërë. Në pak, kur jemi këtu të cilin, politikanë kështë dash me intervistu në dështa të fillim shtatori, të Kosovës. Po, të Kosovës, po, Kryeministrin Kurti, mbetet personi i momentit. Cila kështë që i pytja parë që e kështë e bo? Pytja parë është diçka që e kam pytë edhe me i konferencë që kur do të njësë pa dhja për gjenocid ndaj Serbisë, është me të vërtet një hapë që e ka premtu unë, nëse e mbanë premtimin do të ishte shumë mirë. Dhe me qënë se është dhe dita e të zhdukurve sot në Kosovë, është mirë të ndalin dhe të themi dy fjalë, të kujtojmë, sepse pa memorje një kombë nuk eksiston dhe realisht është mirë që të ecim për para, por të mos harrojmë asnjëherë, e fitum luftën, duhet fitojmë dhe paqen. Dhe paqa nënkupton që Kosova të bëjë progres, të jetë një vend jetueshëm për qytetarët e saj, të mos largohen, si që pëndodhë edhe në Shqipëri dhe në Kosovë, të rindë, kjo dhe të fitosh paqen. Pjesa e politikës e këto vinë gradualisht. Dhe përsej takon politikanëve, është mirë të kenë unitet për çështjet madhore, për politikën e ditës mundzien sa të duan, por me gjakun e dëshmorëve dhe të zhdukurve nuk mund të tallen. Vërtet, sot është edhe dita ndërkombëtare të pagjeturve, po besoj Kosova kalon ende në këtë pikë, e kemi të vështirë, por me gjitha të urojmë që sa më shpejt, edhe jo vetëm Kryeministri, por të gjithë të marrin kështu më seriosisht krejtë këto pika. Êshtë dëtyre të gjithëve. Po vërtë jo Alma, ke kështu ndoshta me qepë në të një emër, që ndoshta kështë e pasë qështë. Unë të qeshë të intervistoj, kam intervistuar shumë personaje të njohur shqiptar, janë shumë interesant kur je për balë tyre dhe kur i pyet, dhe ku i nga të smo me pyte si gjëpërim ne, jo për të bërlajmim, po për të rëmuar pak më tepër për publikun, do doja shumë duaj dipën. Dhe është një nga të intervistuarat që unë shpresoj të kemë në listën time në
gjithë karrierën që do të kem, sepse është një personazh që besoj ka shumë çfarë thot dhe është një nga ambasadorët më të mira që mund të ketë Shqipëria dhe Kosova së bashku. Po, atje në Tiranë nuk këndoj, po hajde. I do ndoshta do na vi vitin tjetër. Jo, jo, ka ngel këtu. Etheraci. Do t'ja kërkojmë një llogari për këtë gjë, domethënë. Urpiqemi. Zantus, e tham, jeni prezantus, ma të mirë tjeni në Shqipëri. O, faleminderit shumë. Në cishme që me ndonë të tjerë, le thonë që farë duan. Ka një shpreje, një malkim shkodranët, thonë të hypë dhe vetja në qef. Po, dhe është vërtet gjëja me të qef. Po, të hypë dhe vetja në qef ke marru. Pak duhet. Okej. Po, pak duhet, ja bëjmë qefin vete sër pasër, sdo mos në fillim sezoni që duhet gogja energji për të njësër. Ka ju pëlqen tjetër jashtë televizionet, që ka bëni? Unë jam me filma, po... e dedikuar tek filmat, e kaloj kohën një pjesë të mirë të kohës në shtëpi, duke qënë se regjimi i ri më bënd të fleme pullat, si që dhe e tha, po mundohem shumë ose të vrapoj ose të shkoj në palestër, për fatë mirë në vitin e fundit kam humbur shumë peshë dhe jam e lumtur sepse ndihem okej, jo sepse pesha është përcaktues bukurie, por për ne vajzat në ekran do njëherë është goxha e rëndësishme për të ndjerë mirë dhe mundohem të kaloj kohë me familjen sepse i kam larg, i kam patur kryesisht në Greqi dhe më është dashur që hera herë të shkoj unë atje të vinë ata këtu. Kështu që nuk bëjmë namin e moderatorët, ne thjesht qëndrojmë në shtëpi derisa të gëdhihet që të shkojmë te emisioni ditën tjetër. Nuk është se kemi në jetë po them mund shumë interesante. Jo, më fal, Xhoj, kisha. Fal për vetë, për vetë fal, është interesante. Jep Xhoj. Un kam pasion sportet përgjithsisht, tash jam mbi peshë, por dikur kam mujt me rrehen 3 pikësha edhe Dardan Berishën në basketbol. Që dhe fasove këto. Pjesë tjetër jam kurioz për historinë, do të thënë lexoj goxha nga historia edhe sporti mendjes që shau. Këto janë pak a shumë... Luan shah, kaltrin gjithkohës. Edhe duke mbi peshë, por kam vrapur 3 gjysëm maratona. Edhe vrapi mbetet një pasion. Dhe... Politika, po e po. Porçat, vizitat në Korç. Po... Vizitat në Korç, kur mundemi. Vizitat në Korç, pa tjetër, se... Soj, pa tjetër, du është me arë me panin ndeshje basketit në... Kur duan Prishtina... Me Pejën. Me Pejën, ose... Me Bashkimin. Me Trepçën, Bashkimin. Edhe Trepçën. Du të vish pa tjetër. Shë... As NBA, as... Unë e kam pas një shok që lunte me Pejën, Gerti Shimën, që tani është sekretari Kokshit, edhe bashkë me Dardanin kanë qenë ekip shumë i fort, para disa vitesh, i kam parë edhe nga Afrë, kështu që do vi prapë me i pa. MC Kreshën e përmane. MC Kreshën. Një sërik MC Kreshën në një klab këtu do të performojnë, kështu që... Në mbajtë e po duhet të rinë. Ama me fillim do të shkojmë tek pleskavicat, spicat me mazë. Spicat me mazë. Nuk kam ndërmend të dëgjoj të bërtiturat e mamas, pëse speca, pëse zbërë. Oke, po e du nga se qeri një mesaj për gjitha ta të rinë që duan t'i futën, ose kanë kështu për qef televizionin, se zakonisht ende pa e provuar, mendojnë që vetëm prezentus të bën është puna më e mirë, ose është puna më profesionale, por që kësha pas qef, ndoshta ka shumë brenda edhe ditë jetë edhe më e bukur, po, përveç prezentimit. Unë do thoja që mos besoni më që televizioni është një vënd për ato që kanë para, për ato që kanë mundësi, për ato që janë fëmijët e dikujt, apo për ato që janë mësuar gjithmonë të shkojnë në vëndin e parë me ndimin e dikujt tjetër, sot është koha e tyre që janë të aftë. Mjafton të zgjidhni dhe të kuptoni se cila është prirja juaj në media, që mund t'jetë shkruara, mund t'jetë folura, mund t'jetë edhe të bësh operatorin apo montazherin që janë punë shumë të bukura dhe nderuara, dhe të jesh pjesë e një medie dhe ajo të jetë profesioni jot dhe jo të ngelet thjesht një ëndërsirtar. Gjithçka arrihet për sa kohë ti ke pasion edhe zgjohesh me vullnetin e mirë që ti do të realizosh gjithë ëndrat që ke menduar. Të paktën kur ja kemi dalë ne, mund të dilni edhe ju. Unë desha t'ju them që televizioni është një botë shumë e madhe, nuk është vetëm me ekran. Në televizion ka djemë dhe vajza që ne i kemi edhe prapa skenë tani, që pak ta nuk do bëjë kjo emision, dhe me thënë, ne jemi vetëm, po themi, pika finale e televizionit, dhe ka shumë apsirë, ka shumë profesione që ndoshta paguen dhe më shumë se vetë
prezantus, mund të jesh redaktor, mund të jesh një gazetar, terreni shumë i mirë, mund të jesh një teknik shumë i mirë dhe realisht me këto ritme që po zhvillohet teknologjia, do të jenë më të kërkuar ekspertët e prapaskenës sesa ata të ekranit. Nuk dua t'ja bëj gogol ekranin askujt, patjetër kush ka ambicie, dëshirë dhe punon për në ekran, letja dali, por dua të them që është një familje e madhe. Televizioni është diçka e madhe ku është si puna e zinxhirit, është aq i fortë sa hallka e tij me dobët. Një hallk mos punoj, për shembull, ndriçimi po të fiket këtu, mbaron, nuk bëhet asgjë. Kështu që ky është mesazhi dhe nuk është as pak e vështirë që nëse je gazetar të bëhesh prezantues, e kundërta ka shumë mundësira që varet se si ti interpreton dhe si shfrytëzon në favorin tënd. Eltrin, ti çfarë do thoje të rinjve? S'u bën dhe me gazetarët. Tani s'po rrim dot pa pyetur. Dolet edhe ju në profesion. Leni këto pyetje se më thënë edhe mua, edhe unë vi atje. Okej. Okay. Atëherë kjo do ishte pasi të përfundonim, që thonim je e mirëpritur të na bashkohesh në emision, vetëm se do të zgjosh herët. Me kënaqësi. Po jam edhe unë person, kështu që zgjohem herët se kam problem, kështu që unë shkurt vetëm çdo punë që bën, duhet ta duan shumë. Përndryshe, nëse se duan, me zonë nuk shkon mirë, kështu që edhe bota televizioni kërkon shumë dashuri, është një, duhet ta shëndrojnë si shtëpinë atyre të dytë, së pari të kenë atmosferë me stafin, bashkëpunimi, komunikimi, kjo është kryesorja, e të tjera, besoj të tjera, nëse veç do, edhe imbrim të gjitha. Sa bukur. Faleminderit. Publicitet. Çfarë do na këndosh? Mos e bëj këtë gjë. Mos na. Do mundem me këndun? Kam kënduar një herë. Ka kënduar një herë. Po duhet titrat. Hajde një këngë korçare se korça. Hajde një këngë korçare. Jep ma thikën të presmollën, një rëgjitësa, e pas të prevadorën, një rëgjitësa, nuk të ndimë e do të. Jo. Po duhet të kishe thënë. Duhet ta kishim përgatitur. Ishte zotria me kitaren, mund të kishim bërë mrekullira. E thirrëm në Arbër. Arbër. Hajde pak. O Arbër. Po si je me Arbër? Një cigare. Jo, molla më mirë. Çe ku i ke mollat? Bulevardi i Korçës. Kam vajza pa masë. Dalin e shëtisin, pa leje me mamasë. Eshin pa liqeta, darin bicikleta, dhe ju thojnë në djembe, hajde të unë gjatjeta. Wow. Edhe kënduam. Po e bëjmë një gëzuar, u knaqëm, sonte. Knaqëm shumë. Gëzuar. Falim që nga bërë e pjesë ne jenë të ndë. Falim edhe nga ju. Pa, atmosfera shumë e bukur, më pëlqeu kjo ulje e dritave. Bulevardi Korçës, ka vajza pa masë, dalë në shëtisin, balejën e mamasë, veshën pa liqeta, kripën bicikleta, edhe jo në tjeve, hajde të në gjatjeta. Jam i mirë, dhe në jam i mirë, jam për vetën time. Jam i mirë, jam për vetën time. Bravo! Arber, faleminderit. E shijuam shumë këtë. Po e përmbyllim kështu me... Në mënyrën më të mirë, me Korçë. Unë nuk e di domethënë se ne kemi drejtuar kaq mirë. Të gjoj me Elsi në këtë program, sa... Po herën tjetër... Do vazhdoj me mua, ju lutem. Ju falenderoj shumë që ishit sonte naj, u knaqëm, falenderit për krejt rrëfimet që i shpalosët për para publikut në Kosovë. Faleminderit shumë. Unë shpresoj që takohemi kështu më shpesh, sepse na sollët shumë pozitivitet. Faleminderit shumë, unë e shijuam si intervistë, nuk ishte nga ato intervistat e ngurta, por nga ato të bukurat që mbahen. Je dakord? Po, ja dola dalë dhe në televizion në Kosovë. Kështu që falenderojmë. Format ndryshe. Në ne edhe atë për mundësinë. Edhe shumë suksese si televizion, kemi njoft një pjesë të stafit në kohën para se të fillonim. Ishin vajza dhe djem shumë të sjellshëm dhe drejtuesit ishin shumë profesionist, i komplimentojmë për pritjen.
i falenderojmë edhe urojmë sa më shumë sukses. Faleminderit gjithashtu edhe për juve suksese, të filloni kështu sezonin e ri me këmbë të mbarë. Faleminderit. Faleminderit. Mënyra ndime është një shitore dyshesin nga rëmila. Arber, faleminderit, e shijova shumë këtë këngë. Natyrisht jam e falënderit shumë. Natsi. Tani do të kalojmë në një rrëfim tjetër. Ekipi ATV-s gjatë gjithë këtij sezoni ka vizituar vende të ndryshme në të gjitha trevat shqiptare, duke ju sjellë pamje peizazhe të mrekullueshme, po edhe histori e intervista emocionuese. Edhe kjo që do ta transmetojmë sot është e tillë. Brenda sjell tregimin e një të moshuari nga fshati Shishtavec i Kuksit, i cili ditët e pleqërisë po i kalon vetëm pasi që fëmijët e tij kanë emigruar në shtete të ndryshme, por një jetë më të mirë, derisa pas vdekjes së gruas, vetmia i është bërë pjesë e pandashme jetës. Ndjekim bashkë.